Ja ku filluan kyrjet dhe për sot, bëu gati besi se do a fillojmë rëndësishëm fare tani. Do fillojmë lart, a? Po, kemi Nadirin që po na pret, kush e di çka ka bër, vall. Po, ka bër diçka ndryshe sot. Oh. Kemi ngrën mirë sot me ca shok. Më të lumtur, çka ke dhënë? Se hëngrëm drek dhe si e kemi ne këtej, kur ham drek, si e keni ju andaj? Për punë. Janë zënë kush ka paguar i pari. Ham një drek të gjatë, që thatë ju, dhe kemi mbaruar në orën 6:30 drek. Që nga çdopur. Drekën në 6:30. Kur e filluat njëherë? Në mëngjes. Kështu që kërkoj mjes, po kam paketje për unë. Nga misi ore. Më falni. Nga djathi me krip. Ndërkohë do t'ju lutesha nëse është e mundur, që ça të bëj? Të bëni shpërndarje të kësaj video që ta shohin edhe të tjerët. Ço të thojmë? Me ç'i piu i ky. Që ka ngrënë drek Nadiri, merreni vesh të gjithë të dashurmit. Se sot kemi gjëra interesante. Po po. Sinqerisht, me të vërtetë shumë interesante, sepse sot është Chelsea. Po, që nga Chelsea. I të gjitha këtyre diskutimeve që ne bëjmë për herë. Do hapet se çka barku ndir bardhat. Para pak kohësh, më ka ska shumë, është zbuluar që në fetusin e brenda njeriut, pra brenda nënës, në momenti që është krijuar, që ka ndodhur në fetus? Sa po është formuar gjendra pineale në tru, rreth 49 ditë për afërsisht, me fakte, pra, së është i bindur, 28, 29, apo 50, po këta thonë 29 precis. Aha, debat kjo, aha, debat. Gjendra pineale në ndorim, e fëmijës, nga i moment mendohet që futet shpirti. Kua, në të. Brenda nënës futet shpirti, për se si. Nga... është çudi se si është shkruar e gjitha kjo, pra ato që po flasim tani, të gjitha këto, jo direkt fjalë për fjalë, por janë shkruar të gjitha këto në librin e të vdekurve. Ku tjetër mund të ishin shkruar përveç se librit të vdekurve? Ka shkruar vetë kush? Si quhet? Kush? Medituës ose një njerëz që mediton. Nuk këngri për vite me radhë, pse? I quajtur Prahladiani, ai indiani. E mbani mend? Patjetër, si jo. Kemi folur, kemi bërë edhe një emision për të. Po po. Ky zotria, çka ka bërë ky zotëria? Nuk hante, agjironte, mirë po qëndronte në diell për orë të tëra për të thithur energjinë dhe qëndronte në këtë pozicion. Mbyllte syt, nuk mbyllte syt. Histori tjetër. Ai nuk mbyllte syt, vetëm shikonte dritën e diellit. Dhe mendohet që ai ushqej me anë të fotoreve. Më ky paska qen lule. Po pra, ndërkohë që barku plot, po syt ishin qorruar nga dielli, shikonte me sy hapur.